18 janari vitit 1468 shënon darjen nga jeta të heroit ton kombëtar, Gjergj Kastriot Skënderbeut. Pikërisht sot është 550 vjetori i vdekjes së tij. Në këtë kuadër, sektori veprimtarive masive pranë Qendrës Kulturore të Fëmijëve Durrës ka organizuar një konkurs me foto-video montazh me temë Skënderbeu, heroi kombëtar i shqiptarëve. Nga juria, u përzgjodhën punimet e 15 shkollave nënvjeçare publike dhe jo publike, të cilat e vazhduan garën në aktivitetin e zhvilluar në Pallatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu. Ra në sy serioziteti me të cilit nxënësit i kishin përgatitur këto video montazhe. Të formësosh portretin e një figure historike kombëtare nuk është e thjeshtë, por duket se fëmijët ja kishin dalë mban duke përmendur fakte të rëndësishme që lidhen me Skënderbeun, nga ku mund të veçojmë formimin e shtetit shqiptar. Në fund, u shpallëm fituesit e këtij konkursi. Shkolla nënvjeçare Jusuf Puka u vlerësua me çmim të parë. I gjithë vitit 2018 do të jetë mbushur me aktivitete dedikuar figurës së Skënderbeut, pasi ky është shpallur viti i tij.